E kam bërë të qartë edhe publikisht edhe unë dhe kryetari i partisë se gjatë këtyre muajve ka patur takime intensive me partnerën ndërkombëtar, lidhur me dy kërkesat e opozitës për pjesëmarrje në reformën drejtësi, të cilat nuk kanë të bëjnë as me bllokimin e reformës dhe as me ushtrimin e ndonjë drejt vetoje, siç përpiqet Partia Socialiste apo dhe kryetari i grupit të Partisë Socialiste për ta shpallur si alibi, por kanë të bëjnë me kërkesën e Bashkimit Evropian për një reformë konsensuale dhe për një bashkëpunim gjithëpërfshirës në hartimin e reformës në drejtësi që deri më tani nuk është bërë asnjë. Deri më sot nuk është bërë asnjë, nuk ka filluar asnjë. Pra, nuk është hartuar as edhe një ligj, nuk është hartuar as edhe një draft i ndonjë ligji. Ka qenë përpjekjet e partnerëve ndërkombëtar, të cilët kanë informuar Partinë Demokratike, kryetarin e Partisë Demokratike dhe eksponentë e Partisë Demokratike lidhur me pranimin e paritetit në këtë komision dhe mos pranimin e kërkesës tjetër të opozitës për bashkëdrejtimin. Kështu që bazë marrjes së këtij informacioni dhe këtij konkluzioni nga partnerët tanë ndërkombëtar, nuk di nëse partnerët tanë ndërkombëtar do jenë, po them, do jenë zgënjur apo do jenë gënjur nga Partia Socialiste apo nga drejtuesit e saj, por ky që po e them unë është konkluzioni i përcjell nga partnerët tanë ndërkombëtar, nga përfaqësuesit e përfaqësive diplomatike që merren me reformën drejtësi. Ndaj dhe kërkoj që ky proces të vijoj, ky proces i reformës në drejtësi të përfshi atë konkluzion të arritur me ndërmjetësimin e partnerëve ndërkombëtar, ose të thuhet se ata kanë gënjur partnerët tanë ndërkombëtar dhe pastaj sigurisht opozita i ka të qarta edhe drejtimin e vet, edhe rrugën e vet, edhe zgjidhjet e veta.